Bosna, duhet me pranu, ani që jam fan i Bosnjës, ndërsa futbolli është futboll, edhe gjithmonë nuk fiton ai që ka shumë raste, najherë ndodh e kundërta, si për shembull po du me marrë një, një shembull Profa Munishi me Lirinë, tash mm -hmm. në Klinë, krejt e kena prit fitore kundër Dinamo të Ferizajt, kurse në fakt Liria ka hup 2-0. Para një jave e ka mujt Profa pikërisht në Ferizaj 5-1, ndërsa Mbas 5 dite Profa ka hup, une nuk nuk ja la fajin Profës, po, po ja la fajin si lojtarëve, topi është i rrumbullakët. Edhe sot po thua që fajtor për këtë barazim ishin futbollistët e Bosnës. Po, futbollistët edhe pak trajneri se mhm. shumë u mbrojt në pjesën e dytë. Najherë kur fitojsh, duhesh ala me sulmu, jo me i kthy krejt lojtarë mrapa, mos me sulmu. Profa Munishi dhe profa Bilbil Sokoli, ata janë ekspertë.